Parlamenti diskuton në seancë të jashtëzakonshme për pandeminë, miratohen ndryshimet në kodin penal për ndëshkimet që lidhen me Covid-19. Humb jetën edhe një grua 64 vjeçare nga sëmundja. Testet e fundit zbulojnë 24 raste të reja, mes tyre janë edhe një mjek dhe 3 infermierë. Hapen aplikimet për jatëdhësimin, kosto e biletës nga Italia 100 euro, akomodimin në hotel vetëm 7 euro për person, pasi 14 të tjera do t'i paguaj shteti. Situata e koronavirusit nuk e pengon punën në kompleksin San Pietro Resort, asnjë vonesë për realizimin e investimit gjigant në turizëm. Mirëdita të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Si asnjëherë më parë, Parlamenti është mbledhur sot në një seancë të jashtëzakonshme ku diskutoi për pandeminë e koronavirusit. Deputetët ishin të pajisur me maska dhe me doreza dhe u vendosën të distancuar nga njëri tjetri. Kryeministri Edi Rama tha në seancë se Shqipëria i mori të gjitha masat për këtë sëmundje, por opozita akuzoi atë se ka lënë pasdore ekonominë. Parlamenti është mbledhur për herë të parë që prej momentit kur në Shqipëri filloi situata e vështirë për shkak të koronavirusit. Për të shmangur çdo rast të mundshëm infeksioni, deputetët kanë hyrë me radhë në sallën e kuvendit. Mjekët u kanë matur temperaturën e ligjvënësit, janë pajisur me maska, doreza e dezinfektant. Edhe vendosja në sallë ka ndryshuar për të garantuar distancën e nevojshme mes deputetëve. E për këtë arsye është shfrytzuar çdo ambient i seancës plenare, përfshi lozhat e platen, ku zakonisht qëndrojnë operatorët dhe gazetarët. Kryeministri Rama para deputetëve lajmëroi se Shqipëria ja ka dalë me sukses në këtë fazë të parë të betejës kundër pandemisë së koronavirusit. Deri tani s'kemi bërë asnjë gabim, se po të kishim bërë një gabim, e tha ministri Brendshëm, mjafton një njeri, nuk duhen në qibi veta, një njeri të bëjë gjëmën. Por nëse deputetët nuk kanë pasur kritika për masat e marra nga qeveria për të ndërprerë zinxhirin e infektimit, debati është fokusuar tek ekonomia e përpjekjet e qeverisë për t'i ardhur në ndihmë qytetarëve e bizneseve që sot po vuajnë pasojat e karantinës. Nëse do kishim një realitet ndryshe, sot qytetarët shqiptarë duhet ishin shpërndar një çek në dorë për çdo qytetar mbi 18 vjeç. Shqipëria ka dhënë në mbështetje të njerëzve të lutem dhe njëherë po them, po të paralajmëroj. Nuk shkon, folë 10 minuta, ça nuk the, nuk ndërgjegj. Në mbështetje të kësaj situate 4% prodhimit përgjithshëm kombëtar. Me fakte dhe me shifra. Kur flisni këtu, po nuk e kam thjesht, nuk e di për çfarë hidhesh përpije tani, se dënglat e tua janë dëngla, po ta them dhe personalisht, por unë fola për dënglat në përgjithësi të atyre cilët hanë e pin dhe ju qajnë hallin me demek, atyre që janë më në nevojë, edhe për buzin dhe tallën tamam si në ato rrëfimet e Qrem Bej Vlorës, në emër të varfërve, në emër të njerëzve në nevojë, në emër të atyre që po vuajnë. Kjo ishte një prej seancave më të ngarkuara të Parlamentit, pasi deputetët votuan 22 ligje e vendime, mes të cilave miratuan 12 aktet normative që qeveria ka nxjerrë për marrjen e masave kundër Covid-19. Gjithashtu deputetët rrëzuan 2 dekretet e presidentit të Republikës, Ilir Meta, për pronat dhe ligjin kundër KÇK-s. Ndërkohë që u votua shtyrja e afatit të Komisionit për shkarkimin e Metës dhe afati Komisionit për reformën zgjedhore. E pas disa orësh debat, Parlamenti miratoi edhe ndryshimet në kodin penal që lidhen me pandeminë. Për herë të parë, presidenti Meta i propozoi deputetëve disa amendime, të cilat u pranuan të gjitha nga mazhoranca. Mes tyre ishte edhe heqja e dënimit me 15 vite burg për rastet e infektimit që shkakton vdekje. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka bërë një lëvizje të pazakontë duke dërguar në parlament amendamente për kodin penal, një kompetencë që kushtetuta nuk ia njeh. Por ajo që ishte më e pazakontë në këtë seancë ishte se mazhoranca i pranoi amendimet të kryetarit të shtetit pik më pik. Për më tepër, socialistët shkuan edhe më larg se propozimet e presidentit Meta për uljen e dënimit, duke e hequr pikën e fundit që parashikonte dënim me 15 vite burg për personin që përhapte infeksionin duke shkaktuar vdekjen e një qytetari. Sot, gjatë zhvillimit të seancës, presidenti i Republikës, duke shprehur
kënaqësinë për bashkëpunimin midis institucioneve përkatëse të Parlamentit dhe të Presidentit. Ka shprehur vullnetin e tij, ashtu sikurse edhe disa rekomandime të cilat u pasqyruan qartë dhe saktë në ato që ka parashtroi kryetari i mazhorancës, të cilit unë i kërkova të konsultonte edhe me grupet e tjera parlamentare, gjithë cilin ai e ka bërë. Vetë kryeministri Rama argumentoi se ndërhyrjet në kodin penal janë të nevojshme pasi do të fillojë faza e hapjes së ekonomisë. Po Italia ç'është? Që ka burgim të përjetshëm. Deri dhe burgim të përjetshëm. E ka pas dënim me vdekje, dhe kur hoq dënimin me vdekje në të gjithë Europën, e ktheu në burgim të përjetshëm. Tani, çfarë duhet kuptoni ju? Dhe çfarë duhet kuptojnë gjithë? Pse duhen këto masa tani? E para njëherë, këto masa nuk janë për gjithmonë. Këto masa janë vetëm për kozgjatjen e gjendjes së fatkeqësisë nga epidemia. Sipas ndryshimeve të miratuara sot në kodin penal, dënimi maksimal për një person që përhap me dashje infeksionin duke shkaktuar pasoja të rënda për shëndetin e njerëzve, dënohet nga 3 deri në 8 vjet burg. Një 64 vjeçare është viktime e radhës nga koronavirusi. Gruaja ishte prej disa ditësh në gjendje kritike në spitalin Shefqet Ndroqi dhe vuante edhe nga sëmundje të tjera të rënda. Ndërkohë, testimet e fundit kanë zbuluar 24 raste të reja, mes të cilëve 1 mjek dhe 3 infermier. Viktima e 26 për shkak të virusit është një 64 vjeçare nga Tirana. Ajo ishte shtruar në spitalin Covid-2 të Shefqet Ndroqi dhe ishte me frymëmarrje të drejtuar. Ka qenë në gjendje kritike për jetën prej 2 javësh. Ajo ka bërë arrest kardiorespirator dhe nuk ka mundur t'i rezistoj kësaj sëmundjeje. Gjithashtu, ajo ka pasur sëmundje bashkëshoqëruese, të cilat e kanë bërë atë një person me risk. Numri i të infektuarve pëson një rritje të ndjeshme. Në orët e fundit janë identifikuar mbartës të koronavirusit 24 raste të reja, të cilët kanë qenë 12 nga Shkodra, 3 nga Tirana, 3 raste nga Kuksi, 3 nga Fieri, 1 rast nga Korça, 1 rast nga Kavaja dhe 1 rast tjetër, i cili tashmë është në një bashki të re, është nga Mallakastra. Virusi vdekjeprurës është prapur në bashkinë e Mallakastrës me 1 rast. Bëhet fjalë për një infermiere të qendrës shëndetësore të Aranitasit. Pas identifikimit të rastit, autoritetet kryen dezinfektimin e qendrës shëndetësore që nga mbrëmja e djeshme. Janë testuar 23 personel shëndetësor. 6 prej tyre janë konfirmuar me COVID-19. Numri i pacientëve në kujdesin e mjekëve në 2 spitalet Covid është 43. Në spitalin infektiv janë shtruar 34 persona, 5 prej të cilëve janë në terapi intensive. Në spitalin Shefqet Ndroqi janë të shtruar 9 pacient, ku 5 prej tyre janë në terapi intensive dhe 3 prej tyre janë të intubuar. Të shëruarit e rinj janë 26, duke e çuar numrin në 277. Në këtë situatë, kur numri të infektuarve po pëson rritje dhe zgjerim të artës së qyteteve me raste me koronavirus, apeli i bluzave të bardha është respektimi i distancës mes njëri tjetrit dhe shmangje çdo dalje apo vizite jo të domosdoshme. Lidhemi tani me gazetarën tonë Alba Xhani, e cila ndodhet në spitalin infektiv për të na dhënë më shumë detaje mbi gjendjen dhe situatën atje. Alba, përshëndetje. Përshëndetje. Në fillim doja të dija diçka në lidhje me rastet e fundit që janë shfaqur nga testimet e reja. Bëhet fjalë për Kuksin, ku kemi 3 persona, personel mjekësor të infektuar. Si po zhvillohet atje hetimi epidemiologjik? Në 24 orë të fundit janë kryer 269 analiza në laboratorin e virologjisë pranë Institutit të Shëndetit Publik, ku konfirmuan 24 raste të reja. Shkodra është qyteti që kryeson me numrin më të lartë të prekurve, pra janë rreth 12 të prekur, ndërsa sa i përket Kuksit, harta është zgjeruar duke çuar bilancin e 6 të prekur. 3 të prekurit e ditës së sotme janë 3 bluza të bardha, janë 2 infermier dhe 1 mjek radiolog, i cili dyshohet se është prekur nga të infektuarit e Hasit që
kanë kërkuar ndihmë të specializuar mjekësore në Spitalin Rajonal të Kukësit. Ndërsa mjeku tjetër, pra bluza tjetër e bardhë është në qendrën shëndetësore në Mallakastër, duke zgjeruar kështu hartën e të prekurve në vendin tonë me një vend me një njësi administrative më tepër. Para se të kalojmë tek Mallakastra, apo bëhen testime të personave kontaktet afërta të këtyre të rinjve, pra të personave të rinj të infektuar, të mjekëve dhe të infermierëve në Kukës, e kam fjalën? Sipas informacioneve që mora nga Instituti i Shëndetit Publik si dhe Ministria e Shëndetësisë, më raportuan se ka vazhduar që nga momenti kur u konfirmuan 3 bluzat e bardha si të prekur, vijon gjurmimi epidemiologjik si dhe tamponimi apo kryerja e analizave ndaj personave të kontaktit si familjar, ashtu edhe koleg, kjo për të gjurmuar dhe për të izoluar përhapjen e sëmundjes në atë zonë, por edhe për të shkëputur në një mënyrë edhe zinxhirin e përhapjes së COVID-19 në zonën e Kukës. Po Mallakastrën, si e shpjegojnë mjekët këtë shfaqje të re, këtë vatër të re të sëmundjes? Vatra më e fundit, pra që është Mallakastra me një bluzë të bardhë të prekur, dyshohet se ky infermier është infektuar nga një emigrant i cili ka hyrë nga toka greke dhe ka kërkuar trajtim mjekësor në qendrën shëndetësore në Mallakastër, po ndërkohë pasi ai u konfirmua pozitiv, i gjithë ambienti i qendrës shëndetësore është dezinfektuar nga autoritetet, ndërkohë që vijon gjurmimi epidemiologjik i personelit, i kontakteve të infermierit, kjo për të shkëputur zinxhirin e përhapjes në këtë vatër të re. Dhe duke u rikthyer tek spitali infektiv, aty ku ti je edhe tek sanatoriumi, si është gjendja e pacientëve, e njerëzve që janë të shtruar prej ditësh tashmë? Këtu në spitalin infektiv ndodhen 34 pacientë të shtruar të prekur me virusin e ri COVID-19, 5 prej të cilëve janë në terapi intensive, por sipas autoriteteve janë në stadë të ndryshme të sëmundjes. Sa i përket spitalit COVID-2 apo sanatoriumit, janë të hospitalizuar 9 pacientë të prekur me koronavirus, 5 janë në terapi intensive, ndërsa 3 të tjerë janë në intubim. Gjendja e tyre për fat të keq është kritike. Ndërkohë më lejo të them edhe viktimën e 26 që është shënuar mëngjesin e ditës së sotme, një 64 vjeçare e cila vuante nga disa sëmundje bashkëshoqëruese, e prekur gjithashtu me virusin e ri COVID-19 dhe ishte hospitalizuar prej 2 javësh në sanatorium dhe ishte në intubim. Alba, faleminderit për këto informacione që solle nga spitali infektiv. Ne do të mbetemi tek e njëjta çështje pasi 12 punonjës të administratës së burgut 313 këtu në Tiranë, kontakte të një polici të infektuar me COVID-19 janë nështruar testimit, por edhe pse ndodhen në hetim epidemiologjik dhe duhet të vetë karantinoheshin, ata janë paraqitur në punë duke rrezikuar dhe personat e tjerë. Një efektiv policie i administratës së burgut 313 ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Personi i infektuar mësohet se merrej me librat e shërbimit të punonjësve të burgut. Rasti u konfirmua ditën e martë, ndërsa autoritetet shëndetësore kanë nisur një hetim epidemiologjik për të identifikuar të gjithë kontaktet e tij. Vizion Plus mëson se në fillim testet janë bërë për 12 persona nga personeli. Ata janë kryesisht drejtues dhe shefa sektorësh në burgun 313 që kanë pasur kontakte me policin e infektuar gjatë këtyre ditëve. 12 punonjësit që janë nën hetim epidemiologjik janë paraqitur në punë duke mos u vetë karantinuar në banesa. Një veprim ky që shtoi rrezikun e përhapjes së virusit COVID-19 edhe tek punonjës të tjerë. Vetë Ministria e Shëndetësisë e ka konfirmuar zyrtarisht se janë të prekur edhe punonjës të burgjeve. Personeli në burgje kemi pasur të infektuar, siç e kemi raportuar edhe më parë, dhe ky numër nuk ka ndryshuar. Mësohet se sot në burgun 313 u janë marrë tamponët edhe 3 personave të tjerë që kanë patur kontakt me të infektuarin. Ndërkohë që bëhet e ditur se personat nën hetim epidemiologjik nuk kanë patur kontakte të drejtë për drejta me të burgosurit dhe po ashtu asnjë prej atyre që janë në qeli nuk rezulton të jetë i infektuar. Ndërkohë pas publikimit të këtij skandali ka reaguar edhe drejtoria e përgjithshme e burgjeve, e cila shprehet se të 12 të testuarit kanë dalë negativ, janë të izoluar dhe pritet së shpejti që të kthehen në punë. Krye infermieri i spitalit infektiv Ilir Velsula është pjesë e personelit mjekësor që po përballet çdo ditë me virusin COVID-19. Ai tregon për Vizion Plus vështirësitë e kësaj betejë dhe se si ka ndikuar ajo në jetën e tij familjare. Përditshmëria e njerëzve ka ndryshuar rrënjësisht që me shpalljen e pandemisë së virusit korona. Por ata që e kanë kthyer rrezikun nga sëmundja në një rutinë janë pjesëtarët e personelit mjekësor.
Ky është Ilir Velsula, krye infermier në spitalin infektiv. Dita e tij e punës nis me veshjen e posaçme të pajisjeve mbrojtëse, përpara se të zhvendoset në pavionin e mbushur me pacient. Pas një dite të gjatë pune, Iliri mund të dalë në oborin e infektivit, por t'u lënë radhën kolegëve. Kjo pandemi ka lënë gjurmë të thellë tek ai. Që kur më hap momenti që doli Covidi në Kiem, ne jemi spitali infektiv dhe më që do vitë Shqipi, patjetër që do vinte te ne. Kështu që ne e dinim këtë gjë, si do vinte neve. Nuk e dinim se kur do vinte, po që po të vinte do vinte te ne. Stresi i ditëve kur rastet e para me koronavirus u shfaqën në vend ishte shumë i lartë. Ishte goxha ankth për neve sepse ishte diçka që se njifi, ishte diçka që ishte shumë mediatizuar, ishte diçka që ishte treguar shumë e frikshme, që realisht është e frikshme, pa atëherë ne thjesht e kishim të treguar. Problemi më i madh mbetet menaxhimi kompleks që kërkohet për çdo pacient, secili ka historinë e tij personale. Vemre diçka që pacientët janë të friksuar kur vinë, janë të ngarkuar psikologjikisht, ndoshta edhe nga informacione që marrin ose nga rrjetet sociale që shohin smur një ra këtu, një ra aty, është një smur një rrezikshme, nuk ta afrohet njëri dhe vinë shumë të stresuar, shumë të frustruar. Por Iliri thotë se kjo situatë e pazakont i ka afruar më shumë me pacientët. Ne gjithmonë mundohemi të gjendemi afër në të gjitha shërbimet, si ushqimi, si higjiena personale, si gjitha do i presin nga neve, se nuk ka një vizitor që u vinte siç është në situatë normale. Jemi detyruar të afrohemi edhe që t'i mbështesim dhe që ata të flasin, të jenë më mirë psikologjikisht ata. Frika se mund të infektoj familjarët e tij është shumë e madhe, por ai mundohet të marrë të gjitha masat e duhura. Kur vi në shtëpi mundohem që të ruhem shumë, sapo vi, lek puzët mbas dere, futem direkt bëj dush edhe gjithmonë rri me mask, se kam hall në çunit, sa është i vogël, 3 vjeç edhe nuk është se i kupton shumë gjërat. Problemi më i madh i kryenfermierit është se nuk mund të afrohet me djalin për t'i dhënë përkushtimin që ai do. Atë kam të vështirë që ta mbaj larg, sepse është fëmijë dhe do të lozi, do të përqafoj, do të afrohet, ndonjëherë që sa që edhe mërzitet kur unë sa afroj. Më mirë ta mbajmë çik larg tani dhe të jemi mirë me shëndet se sa mos i prishim qefin djalit. Iliri thotë se që në ditën e parë të shfaqjes së COVID-19, të gjithë mjekët dhe infermierët kanë punuar me orë të zgjatura e pa asnjë ditë pushimi, por ky është një mision që duhet përmbushur deri më fund, pavarësisht çdo sakrifice. Nisin aplikimet për të gjithë shqiptarët e mbetur në Itali dhe më gjerë që duan të kthehen dhe bileta e tyre do të kushtojë 100 euro, ndërsa akomodimi në hotel vetëm 7 euro në ditë, pasi 14 të tjera janë marrë përsipër nga qeveria. Të shtunën nis rikthimi të gjithë atyre shqiptarëve që pas mbylljes së kufive për shkak të pandemisë mbetën në Itali. Përmes një postimi në Facebook, kryeministri Edi Rama i kërkon qytetarëve që rezervimet për paketën e ri adhecimit në faqen e internetit të Air Albania janë hapur. Belinda Balluku, ministre e infrastrukturës, bën me dije se qeveria do të mbulojë një pjesë të shpenzimeve për qëndrimin e një nga hotelet e përcaktuara në Durrës, ku do të izolohen për 14 ditë, ndërsa qytetarët do të paguajnë vetë biletën e udhëtimit, që është 100 euro dhe ushqimi 7 euro në ditë. Kosto ditore e qëndrimit tuaj në karantinë është vlerësuar 21 euro personi në ditë, nga të cilat 14 euro janë akomodim, shërbim dhe fjetje, që do të mbulohen nga qeveria shqiptare, ndërsa kostot ushqimore ditore prej 7 eurosh do të mbulohen nga vetë personi. Pas riadhecimit nga Italia që do të kryen nga aeroporti i Romës në ditët në vazhdim, do të nisë kthimi i shqiptarëve edhe nga vendet e tjera të Evropës ku janë bllokuar si pasojë e situatës nga koronavirusi. Air Albania, e cila nis fluturimet këtë të shtunë drejt Romës, do të fluturojë gjithashtu në Milano, Bari, Frankfurt, Paris dhe Londër. Edhe për ta do të aplikohet e njëjta paketë financiare, me ndryshimin e vetëm se çmimi i biletës së udhëtimit do të jetë në varësi të vendit ku ndodhen. Kryebashkiaku i Fierit ka ndjekur modelin italian duke dalë vetë në rrugë për të bindur qytetarët të kthehen në shtëpi. Sipas Armando Subashit, konfirmimi i rasteve të reja me COVID-19 në këtë qytet tregon se rreziku i infektimit mbetet i lartë. Pas konstatimit të 3 rasteve të reja me COVID-19 në Fier, kryebashkiaku Armando Subashi doli në terren për të monitoruar zbatimin e masave. Po vetëm ju lutem distancë. Ashtu si kryebashkiakët italian, Subashi me tone të larta u kërkoi qytetarëve të shkonin në shtëpi dhe të mos qëndronin në rrugëve. Për kreun e bashkisë, shtimi i rasteve të reja në Fier mbetet një këmban alarmi.
Fakti që Fieri sot kishte 3 raste të reja, mbas 6 ditësh që pothuajse s'kishim asnjë rast, është tregues shumë i qartë që armiku ne kemi këtu. Kështu që masa duhet vazhdojmë, t'i shtrëngojmë edhe të tregojmë të kujdesshëm në maksimum. Ndërkohë në Elbasan, bashkia vendosi të hap tregun agro-ushqimor, i cili ishte mbyllur prej 1 muaji. E dim që ka pasur ankesa nga qytetarët për çmimet në Lajme, edhe prandaj kjo do t'i vijë edhe në ndihmë stabilizimit, por edhe qarkullimit më të mirë. Do jetë me polici të shtuar bashkiake për kontrollin, gjithashtu kemi marrë edhe kontaktet dhe kemi bashkëpunim të vazhdueshëm edhe me policinë e rendit për ruajtjen e radhës dhe për gjithë mbarvajtjen e funksionimit të tregut. Ndërsa në Korçë, pavarësisht konfirmimit të një tjetër rasti me koronavirus, të shumt ishin qytetarët në rrugë, një pjesë e cilëve të papajisur me maska e doreza. 593 persona janë gjobitur nga policia e shtetit gjatë 24 orëve të fundit, pasi qarkullonin jashtë orarit të miratuar duke shkelur rregullat e karantinimit. Ndërkohë nuk kanë munguar as shkeljet tek drejtuesit e mjeteve. Mësohet se 217 prej tyre në gjithë vendin u është hequr leja e drejtimit dhe u është bllokuar edhe makina. Sipas policisë, këta të fundit po lëviznin pa qenë të pajisur me autorizim. Sipas policisë, 7 persona janë arrestuar pasi kanë kapur edhe në gjendje të dehur, duke drejtuar mjetin e tyre, ndërkohë që i gjithë vendi është në karantinë. Ndërkohë janë konstatuar edhe 11 lokale të hapura dhe ndaj administratorëve të tyre është vendosur gjobë sipas aktit normativ të qeverisë. Pavarësisht situatës së krijuar nga pandemia në kompleksin San Pietro Resort në gjirin e Lalzit, puna vijon normalisht. Drejtuesit e këtij kantieri sigurojnë se nuk do të ketë asnjë vonesë për realizimin e investimit gjigant në turizëm. Disa sektor të ekonomisë po vuajnë efektet negative nga izolimi, por ka të tjerë që po funksionojnë në normalitet të plot. I tillë është ndërtimi. Ecuria e punimeve këtu në investimin strategjik në San Pietro Resort është në normalitet të plot, çka do të thotë se nuk rrezikohet asnjë afat i parashikuar në kontratë. Kjo e njëjtë është një ditë e zakonshme pune në kompleksin më të madh turistik në San Pietro, në gjirin e Lalzit. Të gjithë punëtorët janë në punë për të ndjekur grafikun e përcaktuar të punimeve. Por për t'u përshtatur kushteve që dikton pandemia, kompania zbatuese ka zhvendosur punimet në ambientet e jashtme, duke u fokusuar te infrastruktura rrugore, por jo vetëm. Ndërsa punimet e brendshme në objektet vila do të kryhen në një fazë të dytë, teksa situata nga virusi të normalizohet. Drejtori i kantierit thotë se edhe pse jemi në një situatë të pazakontë, puna në këtë investim nuk është ndalur. Jemi përpjekur që në këtë periudhë të vështirë ne të mos na presim punën, gjithmonë po punohet me cilësi. Jemi munduar që puna jonë të fokusohet në ato procese, cilat ne mundet sipas kushteve të krijuara të pandemisë të punohet. Kemi bërë një zhvendosje të grafikut që të punojmë me punimet e jashtme, punëtorët përveç masave mbrojtësve individuale që respektojnë, jemi munduar që të punojnë në ambiente hapura, në ambiente e jashtme. Situata është e njëjtë edhe në punimet e hotelit më të madh që po ndërtohet, Melia International, pjesë e kompleksit. Punimet janë në një fazë të avancuar. Zgjatja e fashave të orarit të punës ka bërë që i gjithë kantierit të jetë në kapacitet të plot. Kemi punuar në ato orare që janë përcaktuar në vendimin e qeverisë. Kemi marrë masat që punëtorët të mos punojnë afër njëri tjetrit, të ruajnë distancat e caktuara, të jenë të pajisur me mjetet mbrojtëse në punë. Kemi pajisur me doreza pune, me qenë se proceset e punës këtu janë të tilla. Kompleksi San Pietro Resort është ndër më të mëdhenjtë në Ballkan që po ndërtohet në Shqipëri. Grupi Concord ka përfituar statusin e investitorit strategjik, pasi po kryen një investim të parin e këtij lloji në vendin tonë, duke ofruar të gjitha standardet ndërkombëtare të një kompleksi turistik. Këtu kemi përfunduar dhe me lajmet e drekës. Faleminderit dhe miru takofshëm.